këto informacionet e para që vinë nga qyteti i Marës, ndërsa mësohet se viktimat bashku me bashortën e plagosur ishin duke shtypur në shitoren e Himarës në momentin kur janë qëlluar, ka gjetur vjen me njërës me Niko Goro, biznesmeni, dhe është plagosur bashkëshortja e ti. Policia ka mbetur vetëm në ngjarjes, është duke nisur hetimet me njërë për të ngjarje të rëndë që ka ndodhur në qendër të qytetit i Marës, ndërsa nuk dihen ende shkaqet apo edhe personat të cilët mund të kenë shkaktuar këtë vrasje. Elton, nuk e di çfarë informacione ke mundur të marrësh sa i përket autorëve, ndërsa viktima dhe bashkëshortja e tij, e cila ka mbetur e plagosur, kanë qenë duke shëtitur në këmbë. Sa i përket autorëve, ata kanë qenë në këmbë, kanë qenë me motor, me automjet, çfarë thonë dëshmitarët? Dyshohet që ata të kenë qenë në këmbë në moment kur kanë kryer dhe aktin e rënë. Për vetë faktin që është një shtetore e cila nuk kalohet me automjete, por vetëm kryesisht në këmbë, por mund përdoret edhe ndaj motori vogël. Gjithsesi, dyshimet e para policisë janë që vrasës, nëse është një apo dy apo më shumë persona e kanë qenë në këmbë në momentin kur kanë kryer edhe atentatin, pasi janë larguar nga vendi i ngjarjes në Shqipëri. Ndërkohë, biznesmeni Niko Goro nga dyshimet e para ka patur konflikte me dikë? Normalisht kjo dohet një nga pisat e para të hetimit të policisë nëse ka patur konflikte me persona të caktuar apo me qoftë për çështje pronësie apo qoftë për problematika të tjera. Ato janë në hetimet e policisë, të cilat do të vijojnë dhe do të caktohen edhe më tej referuar se ngjarjet që kanë ndodhur në qytetin e Marrës. Elton, sa i përket bashkëshortes, e cila ka mbetur e plagosur, si është gjendja e saj shëndetësore? E ka nisur drejt spitalit, normalisht do të jetë në kujdesin e mjekëve, për momentin është informacioni i parë që vetëm është plagosur, ndërsa nuk dihet gjendja e saj nëse është e rënduar apo është në gjendje të stabilizuar dhe jashtë rrezikut për jetën. E qartë, Elton, në fakt e kuptoj, është një ngjarje që sapo ka ndodhur dhe informacionet janë të pakta, janë hetimet e policisë të cilat do ta qartësojnë dhe do të hedhin më tepër dritë rreth kësaj ngjarje të rëndë që ka ndodhur rreth orës 9 në qendër të Himarës. Elton, e di çka, të lutem, shoqë është në trotuar, është në shëtitore aty ku ka ndodhur dhe ngjarja, ndërsa nuk mungojnë kafenetet e bizneset e tjera. Nuk e di nëse ka kamera sigurie që mund të ndihmojnë në identifikimin e autorëve. Normalisht ajo është një pjesë që ka një numër të konsiderueshëm shumë bizneset. Në gjithësi të mos harojmë që jemi në muajin tetor dhe një pjesë e mirë e tyre e kam përshikshën që duhet jenë të mbyllura. Me gjitha të pjesa me madhe kanë kamerat të sigurisë të cilat normalisht do të mërë në pas nga policia, do të mërë në pas nga policia e Vlorës dhe ajo i Marës për të hetuar edhe më shumë rreth kësaj ngjarje dhe për të parë ndoshta pse jo edhe lëvizjen e autorit apo të autorëve në momentin kur kanë kryer dhe këta aktë rëndë. E qartë, mirë, Elton, unë të falenderoj për këtë informacionet e para që sot për këtë ngjarje në këtë lidhje, sigurisht që do të kemi të tjera komunikime për të mësuar më tepër rreth kësaj ngjarje të rëndë, si kundër raportoj dhe kolegu Elton Nika, është vrarë biznesmeni Niko Goro në qendër të Himarës, a i ka qënë duke e esur së bashku me bashkëshortin e ti ku persona, ku dyshojë se janë 2 apo 3 personat të cilët kanë qëlluar në drejtim të çiftit e përpasoj kanë mbetur i vdekur Niko Goro, ndërsa bashkëshortja e ti është plagosur. Zona ku është qëlluar çifti Goro është e rrethuar duke nga ato pamje që janë filmuar me telefon, me celular. Është ky vendi ku janë qëlluar, ku është qëlluar biznesmeni Niko Goro së bashku me bashkëshortin e tij. Megjithatë ka shumë pak informacione sa i përket kësaj ngjarje, e cila ka ndodhur rreth orës 9 të ditës së sotme, sigurisht që policia do të marrë në pyetje edhe bashkëshorten e Niko Goro, e cila ka mbetur e plagosur në këtë atentat dhe është dërguar menjëherë në spital, ende nuk dihet rreth gjendjes së saj shëndetësore. Megjithatë janë dëshmitarët, është dëshmia e bashkëshortes, e cila pritet të hedhë dritë mbi këtë ngjarje. Ne do të transmetojmë sigurisht edhe në edicionet të tjera zhvillimin e kësaj ngjarje, do të kemi të raportime me kolegun Elton Nika.